Arjan Konomi kërkon sërish largimin e Neda Ballukut nga emisioni Dashurisë, një nga ngjarjet më të komentuara në këtë sezon. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka qenë situata midis dy opinionistëve, Arjan Konomi dhe Neda Ballukut. Përteja se çfarë i thanë njëri tjetrit në studion e programit, të dy e kanë komentuar sërish edhe çfarë ka ndodhur mes tyre. E para ka qenë Neda, ajo që ka thënë se nuk mund të duronte më batuta dhe fjalët që kaluan në personale. Megjithatë, e quajti kolegun një njeri me mjaft eksperiencë. Ndërkohë Arjani, kur ka qenë i ftuar në emisionin e Donaldit bashkë me autorin e programit Olca Momenti, u bë pjesë e lojës së makinës së vërtetës ku ju kërkua të fliste për Nedën. Shumë i sinqert, i pyetur nëse do donte që ja të largohej nga emisioni, ai tha: "Do doja që të ikte, po. E kuptoj pse më zë kohën dhe vendin mua, kushdo që të ishte," ka thënë ai ndër të tjera.